Vrasja makabre studentes. Shqiptari i kërkoi greku ta çoni në spital, por ai e hodhi në det. Unë i kërkova ta dërgojmë në spital, por ai tha se duhet të shpëtonin prej saj duke hedhur diku. Ky është rrëfimi 19 vjeçarit shqiptar në lidhje me vrasjen e studentes greke në Rodos, ku aktori kryesor ishte një 21 vjeçar grek. Policia ka arritur në përfundimin se ishte 21 vjeçari grek, ai që qelloi fillimisht me sende të forta në kokë studenten, duke bërë që ajo të mbas ndjenjat, pasi kishte refuzuar të kryente marrëdhënie seksuale me të. Prej këtij momenti, vajza i ka kërkuar atyre që ta dërgojnë në spital, por pavarësisht ngulmimit të 19 vjeçarit, i riu grek vendosi që ta hedhë në det. Nëse vajza do të ishte dërguar në spital, ajo mund të kishte shpëtuar. U konstatua se vdekja e saj ka ardhur si pasojë mbytjes, ka deklaruar mjekësia ligjore e Greqisë.